ndodh shpesh që titujt e rinj të librave tua prezantojmë me anë të një ekspozite. Por radhësiene në këtë rrugëtim artistik do të vinë ndryshe. Do të vijë duke nisur që nga imazhi i kopertinave që ideohet për publikun apo dashamirësin e librit. Ndaj, ju ftoj që në këtë rrugëtim dhe prezantim të titujve më të rinj të ndjekim punën nga faqa e parë deri në faqen e fundit. Na ndiqni. Tri vepra që i prezentojnë lexuesit shqiptar këtë pranverë kanë një emërues të përbashkët, rrugëtimin drejt identitetit, një rrugëtim që ndihmohet edhe nga Europa Krijuese. Si një frymë e re në letrat shqipe, vjen edhe konkursi për kopertinat e veprave që i përcillen lexuesit. Në këtë rast, në rastin e këtij projekti, rrugëtim drejt identitetit, ne menduam që në fillim të angazhonim në këtë projekt forca të reja krijuese. Dhe fal këtij projekti, rrugëtim drejt identitetit, një pjesë e mirë e piktorëve të rinj, të formuar në Akademinë tonë të Arteve, u angazhuan për të sjellë kopertina të reja. Ishin në konkurrencë me njëri tjetrin për të sjellë kopertinën e këtij libri. Në këtë rast e fitoi një piktore shumë e re që e kemi këtu të pranishme, Mirjana Madhi. Mirjana Madhi është vetëm një nga artistet e reja që u bë pjesë e këtij konkursi e që sot puna e saj shënon edhe imazhin e një libri. Modestisht ajo na rrëfen një mur me të gjitha imazhet që konkuruan duke respektuar kështu sfidën e përbashkët të këtyre të rinjve. Ndonse edhe vetë është fituese. E para është Gërsheti, e autores Letizia Kolombani. Ky është varianti fitues, i cili tashmë është edhe në për librari. Një variant tjetër është i Egi Piperot, dy variantet të tjera janë të Albanit dhe një tjetër është i Evaris Marashit. Si rezultat i një diskutimi të gjërë në redaksin e botimeve të ena, ne kemë vendosur që kopertina fituese Gërshetit të jetë ky variant, Livia Stavrit. I kapelave për kashë, që është libri i dytë që është tashmë në botim, autores greke Margarita Liberaki, që ka variantet e saj të Egi Piperos, të Anisa Paturit dhe të Alba Metës. Këto janë ilustrime të bëra nga vajzat konkurente. Këto janë ilustrime që futen tek pjesa e graphic designit, ndërsa ilustrimi i Anisës është një teknikë akuarel mbi letër me ink në letër. Të gjitha kopertinat kanë thuajse të njëjtin stil, të pastra dhe me një imazh që respekton titullin dhe autorin. Me ngjyra të lehta verore, një lloj sistina ku zhvillohen ngjarjet, një lloj si koha kur publikohen. Të gjitha kopertinat në fakt kanë një unifikim në pjesën e pasme të tyre, ku është autori dhe diçka mbi romanin, një përmbledhje të romanit. Kështu që të gjithë ilustruesve, përfshirë dhe mua, na mbeti që punojmë vetëm pjesën e përparme të kopertinës, edhe shpinën që është fonti që është përdorur në pjesën e përparme. Edhe kopertina e romanit Tili është e tillë. Tili është personazhi kryesor i librit i romanit me të njëjtin titull, një autor gjerman, edhe një roman shumë i rëndësishëm për letërsinë bashkohore gjermane. Tili në kryet e librit të tij, kapitullin e parë e quan këpucët. Dhe këpucët janë simbolika e Tilit si personazh dhe e gjithë librit në tërësi. Është një personazh grotesk dhe shumë i spikatur, shumë i zhytur, besoj, në folklorin gjerman. Këpucët janë shumë të lidhur angushtë me Tilin si personazh, në gjithë kalvarin që ai bën për historinë e librit, që pastaj del në terren si një akrobat dhe përpiqet të mësojë atë ekuilibrin bilitar. Janë simbolika e librit në tërësi, prandaj unë kam vendosur të tilla në kopertinë edhe me shumë ngjyra, ashtu siç është realiteti në momentin, deri në momentin kur fillon lufta në qytetin ku Tili është, edhe që përfaqësojnë ata si personazhi i librit, me një fond që i ngjan kapelës së Tilit dhe me një kontrast të dukshëm mbi të bardhën e kopertinës. Ka lodhur shumë kopertina apo ka qenë një shkëndijë që pastaj është realizuar shpejt? Po, ky është një ilustrim
I bërë me dorë, sepse është akuarel mbi letër, nuk është krijuar në mënyrë digitale me programe. Nuk më ka lodhur shumë, pastaj mjafton ajo indicia fillestare edhe puna e cëmbet. Është një ilustrim minimalist deri diku, kështu që nuk besoj shumë ka lodhur ndaj shumë. Por këpucët janë vetëm pak nga një histori plot ngjyra që në rrëfentilje. Romani autorit gjerman Daniel Kehlman, që vjen në Shqip nga përkthyesja anakove. Bëhet fjalë për një luftë të madhe 30 vjeçare që sipas vet autorit dhe historianëve ka tronditur atë botë dhe ka shkaktuar viktima më shumë se sa lufta e dytë botërore, por që nuk ishte rimarë nga letërsia kaq fuqishëm, kaq qollësishëm. Autori ka ditur që një ngjarje të madhe historike përmes stilit të tij, përmes sarkazmës, groteskut, humorit të zi, por edhe njëkohësisht njojeve të tij të thella mbi atë periudhë, të sjellë një roman historik në të tashme dhe t'i falë letërsisë postmoderne një kryevepër. Humori i zi i tilit që është mjaft prezent në libër, shërben si një lloj pasqyre që na jep imazhin e asaj kohe ku kishim besime për të cilat njerëzit vrisnin dhe vriteshin midis tyre. Gjallimi i jetës vjen edhe në imazhin e përzjedhur për romanin autores greke, Kapelat Prikashte. Po këtë libër kur e shikon mund ta shohësh në bibliotekë, a mund ta shohësh në një librari, të shohësh kopertinën e këtij libri, menjëherë unë nuk e di, unë për vete e kam këtë ndjesi akoma, që ndjej jetën, ndjej diellin, ndjej ngjyrat, ndjej edhe aromat e mesdhellit. Për te i rëndësisë që Sonila ka po sot jep imazhit të një libri, emri i saj qëndron modestisht pas shumë librave. Ajo nuk flet shpesh për punën e lodhshme deri në publikimin e librit, por sot për Radio CNN ajo do të rrëfej diçka. Shpinë botuese të ena, çfarë ndodh? Sa kohë i dedikohet i gjithë ekipi një libri? E fakti që vepra kalon në disa duar, se kalon në redaktim, kalon në korektim, pas e kalon ke filtri i fundit që jam unë, sigurisht kjo kërkon një bashkëpunim të ngushtë. Kërkon një bashkëpunim të ngushtë me përkthyesit, por edhe kur kemi libra të autorëve shqiptar, dhe me ata duhet patjetër një bashkëpunim. Se çdo fjalë, çdo ndërhyrje që bën qoftë redaktori, qoftë korrektori, të gjitha ato duhet të shikohen dhe të miratohen në bashkëpunim qoftë me përkthyesin, qoftë me autorin. Unë dhe them gjithmonë një gjë dhe nuk besoj se them në gjë që mund të lëndoj njëri. Unë them që në qoftë se redaktori, korrektori ngel diku, do me thënë që dhe lexuesi do ngeli atë. Prandaj është mirë ta shikoj, jo të bëj variantin që mund t'japësh ose ndërhyrjen që bëjmë ne zakonisht, por është e nevojshme që ajo të shikohet, të sillet më e qartë për lexuesin. Dua të më rrëfesh edhe në çik emocionet, si është të bësh këtë punë, për te fakti që është e lodhshme edhe që ndron gjatë me shkronjat me librin. Tash ato emocionet i kam kaluar se u bë kohë, kam më emocione kur del libri. Gjithsesi kur del një libër, vërtet që ngazëllesh kur thua doli pritoshof. Pavarësisht se ke kaluar në duar, e di se si është kopertina, e di se si është faqosja, gjithë. Dhe kjo është për të gjithë pjesëtarët e redaksisë. Kush ka bërë korrektimin, kush ka bërë redaktimin, kush ka bërë faqosjen, domethënë të gjithë kërkohu doli vjerë, vjeta shikoj, ta shikoj se si është. Domethënë dalja e çdo libri gjithmonë është event, mund të them, dhe është event një si lloj gëzimi sepse sjell atë punë që ke bërë ti e shef të konkretizuar. E shef në dorë, e merr në dorë dhe e shikon se si ka dalë. Pastaj mos po të futemi pastaj analizës që nganjëherë këto kur del libri, shohim dhe gjëra që do të donim të ishin më mirë, ose që pse na doli kështu, ose do të thonë këto analiza pastaj që bën redaksia mbas çdo libri që del, në mënyrë që gjithmonë të tjeca të bëjmë të më të mirën tonë. Pra ka disa procese, janë 4-5 procese derisa del në fund fare. Edhe kopertina është një nga proceset shumë të rëndësishme, sepse është ballafaqimi i parë i veprës me lexuesin.
Kështu që edhe për kopertinat punohet mjaft, nuk punohet vetëm në këtë rast neve kemi në rastin e këtij programi, në rrugëtim drejt identitetit, e kemi bërë nëpërmjet konkurrimit të studentëve, janë studentët e arteve të cilët kanë konkurruar dhe është bërë përzgjedhja e kopertinës më të bukur. Kjo është hera parë që e realizojmë këtë lloj dhe rezultoi me sukses. Kanë ardhur kopertina shumë të bukura. Madje un pata pardje edhe një email që më tha sa kopertina të bukura keni filluar të bëni. Kur është konkursi në fakt, njerëzit impenjohen shumë sigurisht, më shumë për dalë edhe fituese, se janë janë morale. Sigurisht, kështu që impenjohen tamam për dhe, aq më shumë që ishin të rinj, duke qenë të rinj kanë dhënë më të mirën e tyre për të qenë, domethënë për të dalë fitues. Ka qenë një konkurrim që e kanë hyrë me dëshirë dhe me idenë që duhet ta fitojnë. Kështu që dhe të, do me thënë, të 7 librat e kolanës, vërtet që kanë kopertina mjaft të arira dhe të bukra, mund të themi. Kapelat prej kashte është vetëm një ndër shumë libra që ajo përpin, por është titulli më i fundit që ajo sugjeron të lexoni këtë verë. Libri Kapelat prej kashte ka në qendër të tij tre motra gjatë tre verave në Greqi, duke na dhënë e vogla e motrave Katerina. Ajo na të rrëfen të gjitha aventurat sentimentale më së shumti që ato kanë kaluar gjatë këtyre tri verave. Por gjithashtu përveç aventurave sentimentale, kemi dhe aventurat e tyre të brëndshme, të cilat na tregojnë, të cilat na çojnë që të në zbulimin e jetës dhe të personalitetit të këtyre tre vajzave. Ajo që ka është e bukur në këtë libër është sepse nëpërmjet ritmit të haresë të këtyre vajzave, të gëzimit të këtyre vajzave, të lotëve të dashurisë të këtyre adoleshenteve, të zhgënjimeve dashurore rinore që ato kishin, faqe mbas faqe lexuesi zbulon mes dheun. Dhe pikërisht ajo që të ngelet në mendje mbasi lexon këtë libër është gjithmonë ajo ndjesia që ti ke që je mbushur me aroma, je mbushur me ngjyra, je mbushur me jetë. Kapelat prej kashte vjen përkthyer në shqip nga Mirela Xhaferaj. Me një stil të veçantë të rëfimi dhe përmes një larmie karakterësh femërore, pasurohen në roman shqetësimet, pasionet, sfidat dhe pasigurit në fazat të ndryshme të jetës e një gruaje. Kapelat prej kashte është një roman që e çon lexuesin në kohë të tjera, dhe ngjall tek ai emocione dhe ndjesi të njohura e të panjohura. Është një roman që lexohet e rilexohet. Nuk është e rastësishme që në Greqi janë bërë mbi 50 ribotime të tij. Vendos që kur e lexojmë një libër për herë të dytë, të tretë, ndryshon mënyra se si e perceptojmë atë. Por është interesante se si ndryshojnë ndjesitë e perceptimet kur ti rilexon një libër gjatë dhe në funksion të procesit përkthimi. Kur unë për herë të parë lexova Kapelat prej kashte, krejt e re në moshë atëherë, shkaktoi te unë ndjesi dhe emocione që më shoqëruan gjatë. Dhe ndoshta jam ende njëra prej atyre lexuesve që e konsiderojnë si një nga romanet e tyre të preferuar. Por gjatë rileximit të tij pas shumë vitesh, këtë herë për ta përkthyer, vura re ngjyrime të reja që më parë s'u kisha kushtuar vëmendje. Ndoshta sepse tani dalesha më gjatë pothuajse në çdo fjalë për ta përcjellë kuptimin e saj sa më mirë në shqip, për të përçuar pikërisht ato ndjesi që të jep leximin origjinal. Një nga 7 veprat që prezantojnë këtë vit nga letërsia europiane është edhe Gërsheti, një roman me një gjuhë të thjeshtë, gati kinematografike, por me tre jetë njerëzore që lidhen pas një gërsheti. Autorja Lajtitja Kolumbani kërkon të sjellë një him për lirinë përmes letërsisë së saj. Do të thuash ndjesitë fillimisht, ndjesitë e përkthimit të tij, kushtet në të cilat i ke përkthyer, e di që ka qenë pandemi. Edhe çfarë ndjesish të la pasi ti e morë në dorë bashkë me kopertinën, po themi. Luela, faleminderit. Është kënaqësi edhe për mua që jam sot këtu, që mbritëm në fund të këtij rrugëtimi të bukur.
Ishte një libër që për mua ishte si dashurim me shikim të parë. Lexoj vazhdimisht libra nga letërsia franceze për interesat e mia personale, por edhe për t'i propozuar për botuesit. Këtë libër e kam lexuar vetë në vitin 2019. Sigurisht më deshën 2 vite për t'i dhënë besimin tim, sepse nuk para kam shumë besim te librat që shiten shumë, mendoj që janë komercial, tani u shkënjeva pozitivisht, le të themi, sepse ky ishte një libër që me të drejtë ka merituar të shitet shumë, sepse prek zemrat e njerëzve, prek zemrat e lexuesve, jo vetëm të lexuesve gra, duke qenë që personazhet janë gra, por të lexuesve në përgjithësi, për mesazhet që transmeton. Gjithashtu më pëlqeu edhe stili, për të mos thënë që ne i pëlqejmë librat vetëm për historitë ose vetëm për ato që ka rrëfejnë, i pëlqejmë librat edhe për stilin, edhe për ndjesitë që na lën në fund. Ishte një libër i shkruar me shumë delikatesë dhe me shumë imazhe, me shumë fjalë të bukura dhe formula të bukura. Nëse do duhet të zgjidhim një personazh mes tre vajzave që janë shumë të guximshme, që kërkojnë lirinë, që i plotësojnë ëndrat e tyre, që përpiqen të dalin nga një jetë apo nga një vorbull në cilën i ka përfshirë jeta, cilin do doje të zgjidhje, po themi cila ka qenë më dashura në gjithë të rrugëtim tëndin të përkthimit, se ndonjëherë ndodh që lidhemi me dikë më shumë se sa me një personazh tjetër. Jam personazhe, nuk ka për të ngelur hatri as njërës. E vërtet, më përgjëshme, e këllë që kjo që thoni, është e vërtet që ne ata shohemi me personazhet. Më kam dodhur dhe në përkthimet të tjera që më vjen keq kur e mbyllë të faqen e fundit dhe kam zili lexuesit që do njihen me personazhet. Më kam dodhur dhe me libra të tjera dhe sigurisht më ndodhi dhe me këto personazhe, sepse shkrimtari arrin të i bëj personazhe të dashura dhe që të gjallin empati. Tani nuk e kisha bërë këtë pyetje vetes, po tani që po ja bëj, mendoj që më ngjalli më shumë empati indianja, sepse ajo mendoj që e kishte më të vështirë nga të treja. Pavarësisht që edhe Sara u përballë me sfida që kishit bënë me jetën e saj, nuk e ndjeva më shumë empati për indianen, sepse konteksti ku ajo jetonte, vështirësitë që ajo përballej ishin shumë më të mëdha se të tjerat. Unë e di që edhe ti tani ke filluar të marrësh kopjet e tua të para. Ndjesia e kopertinës, e punës së përbashkët, do më tënë me shpin votuese, po edhe ndjesia jote personale në fund, kur thua që okej, po i ofroj tre histori, lexues të shqiptar, po i ofroj tre histori shumë të bukura të suksesit edhe të lirisë së femrës. Është në vërtet njësi e bukur dhe nuk po egzageroj, sepse kur lexojmë dhe kur përkthejmë, dhe bëjmë që ta ndajmë me lexuesin atë që ne kemi përjetuar si lexues të parë të veprës. Dhe është shumë gjë e bukur që edhe ky libër pati atë historinë vetë të bashkëpunimit, të konsultimit, komunikimeve të herpasershme, të propozimeve, të sugjerimeve. Më thon ka qenë gjithë një histori shumë e bukur nga ato që destinohen të shkojnë mbar. Gjithçka shkoi shumë mirë, kështu që sigurisht më pëlqeu zgjedhja e kopertinës, mënyra se si u përzgjodh kopertina me disa artistë të rinj, dhe sigurisht tani më mbetet që t'i uroj shumë rrugëtim të mbar edhe librit dhe që të prek sa më shumë lexues. Faleminderit që jetove. Faleminderit dhe ju. Thank you.